do të përgatitim, do të thotë tostat të nxehtë, por jo në furë, për mënyra të ndryshme. Pra, i kemi këto bukt 4 ore që janë, që zakonisht ka plot me blik, edhe këtë tosterin amerikanski, amerikan toster kë, që i nxehtë buka dalë aty dhe kam dalë ndikur jashtë. Okej, pelojmë aty, deri të bëhet, ndërsa bukën tjetër, na do të fillojmë me nxehtë në mënyrë tjetër, këto e kam dë gjalp të shkrirë, është pak e nxehtë, jo shumë, edhe këtë bukën e prerë, do të thotë kjo është bukë zezë, po mënoj bukë zezë, ju mundeni me zezë fare dënë, nuk është që qysh me qenë bukë zezë, do e fërgoj vetëm pak aty, sa mund zezë, që thashtë të edhe zbukë të kjo pastaj. Ndërsa, si për bërës kemi mishtë pulës të pjekur në tiganë, apo në skarë, qysh do që të pjek një, edhe me përshut. Nërsa këtë, në këtë anë në kam këtë gjalpën, e kemi përdor, më duket të salcat, gjalpat aromatike, kur kanë qenë, pra kjo është gjalpë e tundër me mikser, vetëm gjalpë, kur që s'kon ta, është vetëm gjalpë e tundër me mikser, deri sa ka kriju vëllëm. Pra, përdorëm këtë gjalpën, pasi që janë tostat e nxehtë, e kur e qesim aty në bukë, aja vetëm se fillon më shkri pak. Ashtu të komendos me bu me këpurdha, por për mësë me bu vetëm gjalp, atëherë mundëm i ashtu, mundëm i ashtu djathë të freskët, për me zbut, kemi thonë shien, kër i kemi spjegu këtu gjalpat aromatike, këto i kemi zbut me vaj, ofqimur, me vaj bimur, dhe të thotë, me vaj ulliri, me ajk dhe raste, por e kullume me qenë, edhe kemi thonë mundët mu, më zbut dhe të thotë gjalpa apo shia soj me djathë të freskët. Këtë djathë i freskët është zakonisht këtë djathë i cili gjindet në për markete, kutia të ndryshme që përdoret ma shumë të këni me ly bukën me to. Edhe atër mundëm i dhonë shia si mbas dëshires, kryp, biber, të e bukave që në zej. Edhe kjo gati. Pra, këtë tjetërën vetëm kështu në gjalpë të nxehtë, e nxehtë pak, që edhe një kam këtë. Nësa këtove që janë nxehtë ashtë, e pendojmë kështu në dy anë, në dy pjesë, e njënës në cëdhen ka atë të përshut, atër e bojmë pak me biber djekët, ndërso tjetërën në cëdhen ka pullë, e bojmë me kyri, e përzi me kyri, edhe ose tash o bodhe kërët e na gati gati ushqim që të gjithë për dine dhe gjithë për përdorin e zakonisht për përdorin me pull pra për abojmë edhe na qështu si krejt spëndohëm për kopis edhe japë në gjyrë po edhe japë një farë shije pak ma ma ndryshe se vetëm me qenë vetëm gjarë. Peperzimet nejte lukë, apo lukë, se kjo është lukë. Kjo është një lukë e silikonit, atë cila është shumë elastike dhe shumë mirë pikrish për së të sene. E unë në kësa i thëmë, unë në kësa i thëmë lpirë, se e kom përkëthuj prej gjuhëve të huja, që ashtë të dhejthojnë, e kom këthuj bukë valisht, e kom përkëthuj në Shqipë, edhe bashkë që ashtë të tështë, se qërë, në këta kur dëmë e pastru për me në pjatën, e pastranë si kur me lpikë, sens lenta. E me asë një lukë tjetër nuk mund është me bukë këta. Po, elasticiteti këti silikonit lejen që ashtë të dhe thot me pastru mirë pjatën.
mirë këtë pra, këto tash vetëm i rëtullojmë pak. E kemi bo një farë fërgimit bukës në gjalpë. Edhe kena me lodhë, gjalpë për mi, gjalpë për funi. Po në qëfës është gjalpë a mirë, nuk është një farë dami madhë se është. Sa dhe këtë gjalpë, ka dalim për i vajrave edhe i ndyrave tjera. Kjo tash është nxehtë, edhe këtu janë nxehta. Pra, cita ke, qke, po. Pra këtë, këta me përshut, e lymë pak shtët me këtë përzirjen. Gjallë me, me djatë freskët. Kjo kër është buka nxehtë, pak fillon më shkri aty. Mundeni edhe këto këpurdhat pastaj mi coptu, më thonë mi coptu mirë, mi coptu kështu me najthik apo me diçka tjetër, ndërsa ban edhe kështu me atë mlloja më lart. Pra, kur jemi te përshuta, edhe përshutën është mirë ka njëherë me radhit pak mënyrë ma interesante, që kur të servan pjatë më duk pak me pas dhe një pamin të bukër, të bukër tash. Bukëria s'ka kufi, atër gjithë kush në të përdora të imaginatën e vetë. Ne përmundohme me dhonë dhe të këshila përgjithshme, jo shumë këshillat me specifika, kështë me ketë ma të voglin sanë, kështë njëherë jemi të kjo kursi i gatimit, ku përdojmë këshillat përgjithshme, e pas taj jo, atje mundin me përdojrë dhe të imaginatën e juve, me ledzu pak, libra, interneta, me ndryshu, përshutër me nëjë, me nëjë mesh tjetër, këtë gjallë për shijin, me andru me diska tjetër, e kështë me radhë. Ndërsa të pula, njëherë përshkojmë vetëm kështët me radhit. Ka gjanë një farë tosti, nuk ka që s'ka pull, nuk ka që s'ka mesh, nuk ka që s'të nginë kë, nashta një me bo, është një parazjetë shumë e mirë, e dy, munën kompletat shujtën e mes ditës, më thonë me ta përmbush. Këtu kemi ulli gjelbërt, pra këta ulli të gjelbërt, janë matë mirë për mendimin tamë ata që janë pa farë, ma letë më përdorë për kësi raste, më ndër një specë, ndër një hudër të mbëkshne, Shtoria Drena prodhon llojra të ndryshme të djathrave, shmënd, ajran, jogurt e tjerë. Janë produkte vendore, të freskëta dhe 100% natyrale. Karigat dhe tavolinat e Elnor janë unike në formë dhe dizajn, të punuara me stil dhe inovacion. Kualiteti e bukura dhe stili kanë vetëm një emër, Elnor dhe Ukaj. E janë i dhe binduni me kualitet të garantuar. Në kohën kur të gjithë brengosëshim për kualitetin e gjërave ushqimore, babai ndërtoi firmën e tij të pulave, duke i rritur ato me kujdes e dashuri, duke ushqyer ato me ushqim të freskët e natyral. Në një ambient të pastër dhe ekologjik, duke i sjellë me dashuri të gjitha produktet e pulës, nga familja ime për familjen tuaj. Konsoni. Culinare.
konditoria, shtëpia e ëmbëlsirë. Ëmbëlsira artizanale të përgatitura me përkushtim dhe pasion. Konditoria fornizon hotelet, restoranet, kafeterit dhe pasticerit më eminente në vend. Njëkohësisht përgatitim torte për ahengje të mëdha, dasma, ditëlindje e tjera. Realizoni festat dhe mbledhit tuaja me ëmbëlsirat tona. Na kontaktoni përmes rrjeteve sociale si dhe numrave të telefonit. Se këto me fara, pastaj, kërti o hek fara, nuk do këmë bashmirë. Varsisht, ashtë edhe prej ushimit, varsisht edhe prej se qka për maran. Ndërsa, këtë... Të kjo përshuta, pjashtojmë dhe djath gorgonzola. Këta është një djath. E ka një farë myku të mirë. Pesaj plët e din që është gorgonzola, është një djath i gjelbërt. I gjelbërt, po, që farë gjelbërt, djath i bardhë. Po myku e bën pak gjelbërt, të. Gjindit kjo, shumë vene më bli gjithë kënë, besaj që ka djath gorgonzola sëtë. Pra, edhe kësaj mishit pulës, nërë thëtë, ja qesim ka pak gjallë dikën. Jo shumë, se kjo ka gjallë për në vetë, vetëm sa këj mishi pak me marë një farshije. Zdi pëse vendosa me asit një si ka qka vallë, hitë di. Ishma se mora ndorë pja qesë. Po thejhet, ka herja ndot mirë nuk thejhen, bohën rëmëllak, po që kjo po thejka. Mos më thuj, është ma bukur. Ma mirë delë. Edhe të përshuta, shumë me të shkanë trongu i tërshi. Pra gjithë një somat hodha tash, që me qenë malet mi hungër. Ndërsa, të pula, po është kujdes pak me i prej halë, qept. Edhe me nëzirë vetëm copat hula që her pas herë të qelojnë, më thonë si shije po, edhe nuk e ngarkojnë, më thonë, shijen, nuk e bërë shumë e djekës, po një kësështë edhe e epi një farë pomi, sa do këta. Pastaj, që kjo është një pesta e kuqe. Pesta e kuqe, për ndryshe janë domatet të thara, të bluara me vaj. Pa në dhe nëj pesta, e ku nëj pesta e gjelbërt, nuk ka problem. Po mu, personalisht me huna shumë qëta. Edhe, normalisht në nkejt këto, pejt dëshires, gjithmonë mundën me përdorë majoneza, senfa, keqapa, qatë dë që juve,
Tjo mërë menja se bënë me bu pak më të langshme këtë tostin, po unë nuk i preferoj shumë në qitu loj tostesh. Tash, me qëllim nuk qita salatë, me qëllim nuk e kom qitë salatën për arsye që masë jëmë bukë të nëzita, edhe mësë me na nëzit salata, se masë jëmë mundet ashtë të më zbukë të më vyshkë. Për ndryshe, që fëse juve jo mërë menja se bënë me qitë salatë, atëherë nuk ka problemë. Edhe pëse dorën zemën me këshyrë, hëllë hëllë, kështë me të hëllu, me të hëllu, me të hëllu. Në që të bukë, kërgjë nuk është me qitë në cupë salatë. Po, kjo bënë edhe kështu si në midis, kër të servohet. Pra, duket pak ma interesantë sot dhe këta. Kështu pra, po vazhdojmë rrugëtimin tonë drejtë ushqimeve më të vështira, ushqimeve më të komplikume. Nuk është se këto e kemi bo namin ku me ditë qëka kena bo. Mirë po, shumë besaj, edhe jo që besaj, po edhe e di se nuk janë ushqime bashkë të zakonshme në përditshmërinë tonë. Ju kësha preferu shumë mi provu. E shërë nësa thjeshta janë, pra që to nuk janë përditshmërije jona, por janë te për të mira. Kemi thonë se gjarë për të aromatike bojnë gjatë në përfriza, mundu më përdorë, mundu më maru 5-6 loje, her pas here mi përdorë shtot në për tosta, në për ushqime, në për qëfar dhe që tjetë. Dhe janë këto tosta, këto që për i spjegojmë tani, janë shumë të mira, si dëmës në pëndeja, kur keni ma shumë mësafer. Për shambull, nuk përdojni me bo diqka shumë të madhe, s'ke nevoje përësit një fli, apo ka 5 mantia se cilët gjithmonë, ndë njëherë me ndru nuk bë një kesh, po një kësisht edhe në atë bagajin e juvë të dijes për ushqim, ishtën edhe këto recepta. Andaj, mos hezitoni mi provu, une nuk mbetit kur gjithë tjetër pas mi thunë juve, edhe këtu në kamermanave që në mas kamerëve thunë në buft mirë që tash kërti hajna, e në shijemi prap nesër, me të mira.